Alors, les élèves, on va continuer avec la deuxième séance. Atëherë nxënës vazhdoj me orën e dytë. Dhe orën e dytë do të punojmë fletën e punës në faqen 43. Do të marrim ushtrimin numër 8. Kemi një email të cilën e dërgon Chloe shkollës Fistel de Collonges. Dhe ajo flet pra objet mon école écolo, shkolla ime ekologjike. Po ju a lexoj dhe po ju a përkthej se çfarë thuhet në këtë email dhe më pas do t'i përgjigjemi pyetjeve në krahun e djathtë. Bonjour, je m'appelle Chloé, j'adore mon école. C'est une école écolo. Tous les élèves viennent à l'école à pied ou à vélo. Moi, je vais à l'école à vélo. Mirdita, unë quhem Chloe, unë e adhuroj shkollën time. Është një shkollë ekologjike. Të gjithë nxënësit vinë në shkollë, në këmbë ose me biçikletë. Unë shkoj në shkollë me biçikletë. Në shkollën time, atëherë, dans mon école, il y a un jardin et des animaux. À la cantine, nous mangeons les légumes du jardin, les œufs des poulets et nous buvons le lait des vaches. L'hiver, nous avons 5 heures de cours par jour. L'été, nous avons 7 heures de cours par jour. Ma métier scolaire préféré, c'est l'écologie. Atëherë, në shkollën time ka një kopësht dhe disa kafsh. Në mencë, ne ham perimet e kopshtit, vezët e pulave dhe pim qumshin e lopëve. Në dimër, ne kemi 5 orë mësimi në ditë. Në verë, ne kemi 7 orë mësimi në ditë. Lënda ime preferuar është ekologjia. Tu aimes mon école? Ty të pëlqen shkolla ime? Et toi, qu'est-ce que tu fais pour la planète? Po ti ç'bën për planetin? À bientôt. Gjëmi së shpejti, Chloe. Atëherë, shikojmë pak pyetjet. Pourquoi Chloe adore-t-elle son école? Pse Chloe e adhuron ajo shkollën e saj? Comment Chloe va-t-elle à l'école? Si shkon Chloe në shkollë? Qu'est-ce qu'elle mange à la cantine? Çfarë ha ajo në mencë? Combien d'heures de cours a-t-elle par jour en hiver? Sa orë mësimi ka ajo në ditë në dimër? Quelle est la matière scolaire préférée de Chloé? Cila është lënda e preferuar e Chloës? Për të përgjigjur këtyre pyetjeve, informacionin, pra përgjigjet I keni te teksti. Mjafton ta lexoni dhe të gjeni përgjigje. Për shembull, pourquoi Chloé adore-t-elle son école? C'est une école écolo. Pra, përgjigja do të ishte parce que c'est une école écolo, sepse është një shkollë ekologjike. Comment Chloé va-t-elle à l'école? Si shkon Chloé në shkollë? Si thot ajo, je vais à l'école à vélo. Juve do e bëni Chloé va à l'école à vélo. Pra do vendosni në vetën e tretë. Chloé shkon në shkollë me biçikletë. Pasi të jeni përgjigjur pyetjeve, detyrë shtëpie keni ushtrimin numër 9, e cila do të jetë detyra e portofolit, detyra e fundit. Réponds aux questions de Chloé. Tu aimes son école? Pourquoi? Et toi, qu'est-ce que tu fais pour la planète? Përgjigju pyetjeve të Chloës. A e pëlqen shkollën e saj? Pse? Po ti, çfarë bën ti për planetin? Dhe juve do shkruani një letër Chloës, pra do filloj me bonjour Chloé, dhe do t'i përgjigjeni pyetjeve që u ka bërë ajo. Përveç atyre do t'i përgjigjeni dhe pyetjeve që janë drejtuar për Chloën, do t'i përgjigjeni për veten tuaj. Pourquoi aimes-tu son école? Pse të pëlqen ty shkolla e saj tani? Si shkon ti në shkollë? Me çfarë pra? Çfarë ha ti në mencë ose në pushim të gjatë, meqense ne nuk kemi mencë? Sa orë mësimi keni ju? Dhe cila është lënda juaj e preferuar? Pra do I tregoni Chloës për shkollën tuaj. Këtë detyrë do të ma sillni në fundjavë. Nuk e dua menjëherë. Do ju them unë kur do ma dërgoni. Punoni në një flet dhe më pas do ju udhëzoj unë kur të ma dërgoni. Vazhdoni nga puna.